Ele nuk flasin për qytete ku nuk vidhet fare, ha, se ku si do hyjë Nobel, do marrë dëshmimin Nobel tash, kështu që është vendi i qytetit më i pa kandidon në që po kandidon për Nobel. Kanë ngelur, kështu që në kukën nuk as nuk vidhet, as kanë skandale të tjera ata, por përmendi këtë element e gruas softa, që ishte interesante. Grat janë më të buta kur vjen puna tek krimet të tilla, po tek krimet të tilla, pra në vjedhje edhe në... Jo, e pam rastin, në çfarë qyteti ishte që e helmoi, që i dha një ilaç zonjës, pra e bëri të humbiste vetdijen, një hajdut tjetër nuk e bën këtë një hajdut mashkull. Pra, hajdutet vajza shkojnë deri tek marja jetës presë të tërë? Deri sa, në një denoncim të bërë, se s'më kujtohet qyteti tani para disa ditësh, i kishte vajtur për t'i kërkuar një gotë ujë, një femër, hajduta, dhe i kishte dhënë një ilaç që e kishte vënë, e kishte bërë të humbiste ndjenjat, kështu që edhe mund të humbiste jetën ajo në atë rast. E qartë, e qartë. Kështu që nuk është se janë më gjak ftohta. Dakord, po në numër mund të jenë më të pakta. Fatjone mund të na tregojë në një hajdute profesioniste. Jo, janë numër më të reduktuar, por janë më të suksesshme. Janë, femrat janë edhe inteligjente dhe i përdorin gjithmonë si karrem për të realizuar skemën e tyre. Por ajo që kanë më sukses po të jenë ato dirigjuese. I përdorin sepse ka shumë momente të cilët mund të jenë të nevojshme. Dhe në përbërit grupe nga njerë kanë dhe femra. Ajo që përbën karakteristike, sidomos për pjesën e minorenve dhe rastet e grabitjes, biznesave apo të banesave, kjo është, këta janë, po e themi, skuadrat vogla levisse. Nuk janë të zonës, vinë nga zonat të tjera. Dhe kryesisht pjesa më e madhe që dominon e vjedhës kryesisht banesave është Tirana. Kap diku ke 60% të gjithë vjedhjeve në shkallë vendi. Sepse këtu është përqendruar popullata, këtu është përqendruar ekonomia, mundësia e depërtimit apo mos njohjes në territor është më e vogël dhe detyrimisht merren edhe me këtë që themi e vjedhjet banesave.